Nuk ka forcë më të re sesa Partia Socialiste e Shqipërisë. Por ama nuk ka dhe forcë më të vjetër sesa Partia Socialiste e Shqipërisë. Çfarë ke më? Ke ndonjë vrejtje? Shiko mos ki vrejtje se ti je në rresht parë, të kap kamera, të shikon gruaja, edhe kur të shkosh në shtëpi, do të thotë si e kishe hallin? Ashtu. Ja, e shef. Po i drejtohem gruas, burri është në rregull, te pesa, mbështet ty. Po. A. Nuk thot kot. Nuk thot kot një shprehje e urtë shumë e vjetër. Pas çdo burri të suksesshëm që qëndron një grua e mençur dhe e fortë. Nuk e thot kot. Është urtësi popullore. Dhe pas suksesit Partisë Socialiste qëndron forca e madhe e grave dhe vajzave të mençura të Shqipërisë. S'ke pse fyhesh fare, në qoftë se të duket sikur dikush e ka me ty, ti shko, çoje votën me Shqipërinë në BE, edhe je në rregull, nuk të fut njeri fare te çyryku, hiç. S'ka shans. Nuk ka shans. Por në të gjitha rastet, sido që të vijë puna, ne në 11 maj këtu në Berat, jo vetëm do konfirmojmë 5 deputetët, por do t'i konfirmojmë me diferencën më të thellë të mundshme. Ju falenderoj nga zemra me shumë respekt, me shumë mirënjohje, me shumë dashuri. Dhe rroftë Berati, rroftë Skrapari, rroftë Dimali, Kuçova dhe natyrisht rroftë edhe Poliçani.